Tash na flasëm edhe pak në aspektin fetar. Do me thonë e shef, po vjen jetë, një krijes, që ti nuk mundesh ta paramendosh tjetë për shembull rastësi. Ndodh. Ose ndodhin për shembull raste, kur sa bëhet një mjekim, nuk ka sukses. Ndodh mas një kohë, vetvetiu, organizmi, se kjo është edhe një presion psiqik të femrat, për shembull, ato që nuk kanë fëmijë. Edhe mas një kohë vjen të kam ngelë 7 zënë. Përkundër atij mjekimit gjatë, vetvetiu, edhe u liru, do me thonë, prej asaj na psiqikës pak ka pushu prej terapis, prej, edhe do në pak liru, mrekullia është. Ma kujtove, doktoresh, në diqka në kohët luftës, më kujtove, do me thonë, kam qenë atyre 12 vjeqe, një gru, muj në 4 të ka vrej, do me thonë që është 7 zënë, 15 vjetë nuk ka pas fëmi. Së zhvendosë komplet prej shqetsimit, pak të në qështu e kanë komentu, veç ja qitë e vullën të tash ati menimi që këmë pasë kësha ka mundësime me pas në i bazë në shkencë kja. Doma e shkenca normali ka përparësit e veta, mirë po mrekullia e Zotit është e papërshkrueshme. Për këtë arsye me qenë ginekologe, është një ndjenjë veçantë se pikërisht ato, ku fillon jeta, ti e shef mrekullinë e Zotit. A kemi veçuar ai lindje që ke udhëheq gjatë karrierës tënde profesion, në nën që ka bërë diçka të veçantë me ndonjë me publikun që të ka mbush kështu vullnet për punë, se kujdestarit 24 orëshe, nuk e di a ndodh me ndaj vend botës me kujdestaru një mjek 24 orë, edhe nuk e di a ndodh tani prej popullit me prit busqeshje, edhe me qenë formë që shpresin populli jonë, që nështë aveq me apo pak më rolla din me reagu edhe në për media, pse ish lodhë, doktore se doktore 24 orë dhëtë me qenë tip-top, mi prit ata në formën matë mirë të mundshme. Lindjet, se cila e ka ato specifikat e veta? Kemi shumë raste, por me veçanta është një rast kur ka ndodhë e ka prit i lindë. Nën mujdet e ka ditë se e ka vajzë, edhe në fund edhe ka bu kontrola, edhe vizitat e ginekologu, fund ka rezultu me lindje në fëmiju të djallë, që ka qenë një shumë pritur, bas tri vajzave. Mirë po më pëlqek ajo bindja e pacientës, do të thotë ajo erdhë i kushtu shumë e qetë, edhe pse e kishtë tretën vajzë, edhe do me thonë ishte i bindur, se caktimi Allah të është i vetëmi, që ne duhet t'i bindemi, edhe e dike, nën mujë është për cilë, kanë një ginekolog, që kanë do, se do shta nuk ka pas vizita edhe të regull të atin, se në ta shpesh herë nuk mujna me thënë, edhe ka rezultu lindi djallë, po si duket u shpërbly ajo, po, ajo durimi sajna, edhe falenderimin ndaj Zotit që i kishte të gjitha që shëndetshme, që një i katë rezultaj ishte djallë, ajo e pritke për vajzë, dhe më thoni kishtë tri vajzë, me ndojke që edhe kjo do t'jetë vajzë, e rezultaj me djallë. Ka rastit, do me thonë... Realisht janë, nuk po thëmë, shumë të shpeshta. Jo, si këto janë, se për shemë këto ma shumë dodin, tashtë në sflatë e rastit, për shemë këta, kur neglizhojnë vizitat e të në ginekologjike, ose mirë po ndodhë ndë një herë dhe kjo është